skeptikët nuk ka të bëjë me ata që janë skeptikë në raportin me BE, por ka të bëjë me ata që janë plotësisht të përkushtuar dhe të dashuruar me BE-n dhe kanë pyetje, bëjnë ngrenë pikëpyetje për ne, për BE-n, a do të ndodhë vërtet? A është reale? A do të marrim më në fund atë për cilën kemi ëndërruar për kaq gjatë? Apo do të kemi edhe një herë një periudhë si më parë? Po këtu dua të ndalem për një sekond dhe të them years we are working together and we are struggling to vitet që po punojmë së bashku e gjatë së cilave po luftojmë të ecim përpara dhe me të gjitha vështirësitë, me të gjitha sprapsjet, me të gjitha shpullat e grushtet, në qoftë se do nxjerrësh nga panorama Bashkimin Evropian dhe do të mbash në këtë panoramë mua, qeverinë, shqiptarët që bëjnë më të mirën e tyre, a do të ishte Shqipëria ajo që është sot? Jo. Ky proces na ka ndihmuar në mënyra që në të kundër do të ishin të pamundura, sepse mund të tingëlloj patetik apo quajeni si të doni. It is like going to school. Por është njësoj si të shkosh në shkollë. Having to struggle and having to be told that you have to duhet të mundohesh, e të thonë që duhet përmirësohesh, e të duhet të thonë që duhet të vish prapë se provimin se ke bërë mjaftueshëm e kështu me radhë. Por në fund, në qoftë se nuk heq dorë, në qoftë se vazhdon me këmbëngulje, fiton. Ajo çfarë Shqipëria e shqiptarët fitojnë nga ky proces është diçka që shkon përtej grup kapitujve, kapitujve e vetë anëtarësimi formal. Ata fitojnë, ne fitojmë një vend i cili bazohet në institucione që funksionon në bazë të shtetit të së drejtës, që funksionon bazuar në të gjitha standardet dhe parimet që i bëjnë vendet e BE-s kaq të admiruara. Do ju thoja po, viti i fundit ka qenë i jashtëzakonshëm sepse ka qenë shpërblyes, por pa vitet që i paraprin, të cilat nuk ishin shpërblyese, edhe pse punonim fort, ky nuk do të kishte ardhur. Ndaj të jesh skeptik nuk është gjë e keqe, por nuk duhet të na ndalë që të punojmë çdo orë, çdo minutë për ta bërë realitet. Dhe së fundi në radhë, por jo nga rëndësia, po. Ne kemi një shumicë si në kohërat komuniste. Ishte njësoj edhe në Perandorinë Osmane, sepse ne u jemi besnik perandorive. E kjo është e para perandori me cilën duam të jemi. Ndaj, kjo shumicë është ndryshe jo vetëm në shifra, por në thelb të saj, sepse ishim të gjithë kokë e këmbë pas osmanëve, pas sovjetikëve, pas kinezëve, por kokë e këmbë për shkak të imponimit, jo me zgjedhje, kurse kjo tani është me zgjedhje. Ja pse Maria e kuptoi që nuk i shpëton dot Shqipërisë. Ja pse të gjithë po e kupton shumë mirë, më mirë të na marrin brenda se në qoftë se jo do t'i përndjekim deri në fund. Kështu që në qoftë se duan të na heqin qafe, duan të na marrin me vete dhe pastaj do të kenë të gjitha dimensionet tona normale që janë shumë të vogla se sa unë. Faleminderit dhe faleminderit edhe një herë të gjithëve.